Ma ferte ye zemrantande unia me tu un tu te kerkoi zemrantande te kerkoi kam ardhurete kam vanjeten Duarte tua corpin tim de jacun, cam vuaitur bashk me ty në dhimbje, për dhuruar dashurin më të madhe, un jam afër teje, në zemrën të jam me ty. Un ty të kërkoj, në zemrën tënde të kërkoj. Paqja dhe gëzimi i Zotit Jezus të dashur vëllezër e motra, qofshin me të gjithë ju. Sot, sipas një zbulimi që është bërë në Medjugorje në vitin 1984, Zoja e Bekuar ka ditëlindjen e saktë. Edhe pse liturgjikisht kisha feston me datën 8 shtator lindjen e Zojës. Kam dëshiruar që t'i bëjmë si dhuratë Zojës së Bekuar këtë rozare së bashku. Për ditëlindjen e saj, e kam menduar çfarë dhuratë mund t'i bëjmë sot Zojës me rastin e ditëlindjes. Këto lulet e jonë lulet më të bukura që kemi gjetur në lulishtën tonë, si dhuratë për Zojën edhe në emrin tuaj, por një gjoja në zemër se dhurata më e madhe që Zoja sot pranon ka dëshirë që ta ketë prej nesh është shenjtërimi ynë. Atëherë, vullneti ynë dëshira jonë për të qenë shenjtër, këtë dëshirë për të qenë të shenjtë, po ja kushtojmë sot Zojës e Bekuar, po ja dhurojmë sot Zojës. Atëherë po fillojmë në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëll i Zotit, ju falë Zojës Mari. Em gjizi për lutit të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Ja, shërbetoria e hyjt. O bëftë me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. E fjala u bën njeri. E banoj ndër ne. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Luto për ne, o shenjtja nën e hyjt, që të bëhemi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi hirin tënd, po të lutemi o Zot, ndikoje në shpirtin tonë, që sikur se në lajmërimin e engjëllit na e zbulove mishërimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryqë të ti, na u dhëhiq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë fillim, ashtu tash e për gjithmonë jetës. Amen. Atorit, ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajt tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijem në tundim, por na lërë nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti barkut të ndjezësi. Shenja Marina, na e hyt, lutu për ne më katare, tashin e fill të vdekjes son, amen. Jepu a o Zot pushimin e pasosur, drita pambaruar, pushofshin në pace. Amen. O shpirë qëjt, dhe zbrit mbi ne, e prej qëllit derdh mbi ne, reze me drit, eja o atë për nevojtar, eja tin vanti bujar, eja ti që mendje që ndrit, tin ngushtica ngushëllim bjen, tin dërzemra si mik vjen, të lodhun të një të rishta sforcon, në mundet djerës ti e pushim, në vape lufti e freskim, lotët ti terë zemrat ngushlon, drit hynore plot shenjë të ri, na ish ndrit mendjet në dashuri, ndize flakën ty shpreson, kus jeti gjithë qka dështon, natyrë të njëri u gjës qëndron, që tjetë shenjë të si ti don, njollat hiq dan nga të pastro, në shpirtra tan hire të rigo, varët e mëkatit na ishëro, qka është e brisht këndë shëmblako, qka është e ftoht me flakë rëtho, qka është e shtrembër ëmbël drejto, na jep neve që në ty besojmë, na jep neve që në ty shpresojmë, shtatë dhanti që aqë dëshirojmë, mundin tonë ti na shpërble, në mëkat të vdesim ti mos në lërë, bëj me ty na mshim të gëzojmë, amen, aleluja. Besoj në hyjnë, atin e gjithë pushtetshëm, krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, birin e ti, një të vetmin Zotin ton, i cili u zon për virtyt të shpirtit shenjt, u lind prej virgjërës Mari, pësoj mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiqe u varros, zbriti në ferr, të tretën ditën gjallë së vdekuri, u ngjit në qiell, rrinë të djathë të hyjt, ati të gjithë pushtetshëm, andej do të vi për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në shpirtin shenjt, kishën e shenjt katolike, shoqërinë e shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtër oftë emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë pajet tona, si falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lërë të vijmë në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na shtojë fenë. Të falemi Mari, hire plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyt, lutu për ne mëkatarë, tashin e fill të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na forcoj shpresën. Të falemi Mari, hire plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyt, lutu për ne mëkatarë, tashin e fill të vdekjes son, amen. Të lutemi që Zoti me ndërmjetësinë e Zojës së bekuar të na përsos dashurinë. Të falemi Mari, hire plotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyt, lutu për ne mëkatarë, tashin e fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar, nëna e hyt, e zën pa mëkat rrjellshëm. O Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferrit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevoj për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne, dërgo Zot, o provani hyjnore, në misterin e parë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjallet prej të vdekurve. Jezusi tha Tomës, shtjere gishtin tënd këtu, e që, shihi duart e mia,
Ma jep dorën tënde e shtjere në krahërorin tim, dhe mos i njeri që s'beson, por besimtar, toma jo përgjigj, zotëria im dhe hyj im. Ati yn, që je në qiell, u shenjë të roft e emryt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na e hyjt, luto për ne me katarit, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na e hyjt, luto për ne me katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na e hyjt, luto për ne me katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na e hyjt, luto për ne me katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na e hyjt, luto për ne me katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shenjtja Marina na i hyjt, luto për ne më katare, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiati e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, zoja e bekuar, nëna e hyjt, e zënë pa me katë rrillshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne. Zoja e këshillit të mirë, luto për ne. Dërgo Zot, po si të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të fale Maria, Maria mbretëresh, Maria nëna jon, mbretëresh e paqes, të fale Maria, Maria mbretëresh, Maria nëna jon, mbretëresh e paqes. Në misterin e dytë të lumturisë të mendojmë Jezusin që ngjitet në qiell.
Jezus i mori me vete në zënës i deri në Betani, që i duar dhe i bekoj, e ndërsa po i bekon të unda për i tyre dhe unë gjitë në qjel, ata ranë përmbys para ti dhe adhuruan, atë heru këthyen në Jeruzalem, dhe vazhdimisht ishin në tempull duke i dhën lavdi hyjt. Aty yrin qije në qjel, u shëndërovë të emry, artë në vërdria jote, vënë vullnesa jote, si në qjel ashtu në tokë. Bukën ton të përdiqme, na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tan, e mos na lërë të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar të fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, luto për ne më katarët, tashe në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit të shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavderuar dhe nderuar zoja bekuar nëna e hyjt. Zën pa mëkat të rjellshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, luto për ne, dërgoj Zot, apostuj të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Në misterin e tretë të lumturisë të mendojmë shpirtin shenjtë që zbret mbi apostujt. Kur erdhi dita rëshajve, të gjithë nxënësit ishin së bashku në të njëjtin vend. Atyre atëherë ju duken gju, si të ishin zjarri. Këto undane zun vend nga një mbi se cilin prej tyre. Të gjithë mbushën me shpirtin shejt, dhe filluan të flasin në gju të ndryshme, ashtu si shpirti shejt, ish ndriste të shpreheshin. Vëlezër e motra, shpirti shejt është ky person që shumë herë gjatë historisë ka vepru si në heshtje.
Si pa njohur, është vetja e dytë e trinisë së shenjtë që ka formu shenjtërit gjatë historisë. Ka frymzu profetët, ka frymzu vepra të mëdha për njerëzimin. Shpirtit shenjt dum me ja besu jetën tonë. Dum që shpirti shenjt të jetë për ne si kurse ka kenë për Marinë. Maria, ditë lindjen e Secilës festojmë sot, ka qenë tempull i shpirtit shenjt, shpia shpirtit shenjt, ku ka banu shpirti shenjt, ka gjetë stre. Dum që shpirti shenjt edhe në ne të gjenë stre. Me dhuratat e ti në jetën tonë. Po e thrasim me një kangë, edhe ju në përshpia tuja thire një shpirtin shenjt bashk me ne. Rua, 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 rua. Jo me forcas me ushtri, por me shpirtin e Zotit. Jo me forcas me ushtri, por me shpirtin e Zotit. Dëshirojmë të thrasim shpirtin shenjt në ne, në familjarët tanë, në familjit tona, sepse shpirti shenjt, vlezër e motra, ka forcë për të sjell jetë, ka pushtet të ripërtëri zemrat tona, familjit tona, bashkësit tona. Eja, shpirti shenjt të ripërtëri e kishën tënde. Eja, ripërtëri këto zemra që janë të pranishme në këtë lutje. Eja, ripërtëri çiftet, Zot Jezus, bashkëshortet, o Zot Jezus, që t'jenë bashkëshort të shenjt e të jenë dëshmi për fëmijet e tyre. Eja, shpirti shenjt, e pastro prej mëkateve të ndryshme, ti njeh mëkatet tona, o shpirti Zotit. Eja, me pushtet. Eja në se cilin prej nesh, e na bëj krijesa të reja. Aleluja. Ati yn, që je në qiell, u shenjtë të roft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, mos na lërë të bijë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina na i hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë,
dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina në pyjt lutu për ne më katarë, tash në fil të vdekjës sot. I hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina në pyjt lutu për ne më katarë, tash në fil të vdekjës sot. Amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katare, tash në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katare, tash në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katare, tash në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katare, tash në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katare, tash në fil të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjes zosi. Shenja Marina na i hyjt, lutu për ne më katare, tash në fil të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka që në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar e nderuar, zoja e bekuar nëna e hyjt, jezën pa më katë rrjellshëm. O Jezusim, na i falë mëkatet tona, na shpëto prej flakës e ferit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostlit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të falem mbretër e shepaqes, të falem nëne dashuris, të falem mbretër e shepaqes, të falem nëne dashuris, të falem Maria, te falem Maria. Zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo kraljice mira, zdravo majko ljubavi, zdravo, zdravo, zdravo Mario, zdravo, zdravo Mario. Në misterin e katër të lumturisë të mendojmë Virgjërën Mari që qenë ngritur në qiell. Virgjëra e papërlyer, pasi përfundoi jetën e vetë tokësore, qenë ngritur në qiell me trup e me shpirt, që të bëhej plotësisht e ngjashme me birin e vetë Jezusin, fitimtarin, mbi mëkatin dhe mbi vdekjen. Aty në që je në qilë, u shenë të rovë të emërë, të artë në bërëtria jo të bënë, vëllënës të jo të si në qilë, ashtë në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na i epsot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bjem në të ndim, por në lironë.
Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotë Zoti me ty, e bekuar jemi të gjitha gratë, dhe i bekuar fruti barku tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hytë, luto për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit të Birit të Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja bekuar nëna e hytë. Zën pa mëkat të rrjedhshëm, o Jezusim, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së ferit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemi të ri, luto për ne. Dërgo, Zot, apostujt të shenjt në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Gospa majka moja, kraljice mira, Gospa majka moja, kraljice mira. Gospa majka moja, Gospa majka moja ti, Gospa majka moja, Gospa majka moja ti. Zoja nëna ime, mbre të reshe paches. Zoja nëna ime, mbre të reshe paches. Zoja nëna ime, zoja nëna ime ti. Zoja nëna ime, zoja nëna ime ti. Në misterin e pesë të lumturisë, të mendojmë kur orëzimin e Virgjërës Mari. Në qiell u duk një shenjë madhërishme,
një grua e veshur me djel, me hënën në këmbë, në krye kezën me 12 yje. Atëherë dëgjova një zë të fortë që vinte nga froni. Ja tenda e hyjt me njerëz, ai do të fshijë çdo lot nga sytë e tyre, as vdekja mës do të jetë, as vaj, as ofsham, as dhimba mës do të ketë, sepse bota më parshme mori fond. Ati yn, që je në qiell, u shenjë të roftë emrit, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bijim në tundim, por na liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falem i Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hire plote, Zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezosi. Shëndja Marina, na i hyt, lutu për ne më katarët, tashën e fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Qof lavdëruar, e nderuar, Zoja e bekuar në na e hyt, e zën pa më katë rrjellshëm. O Jezusim, na i falë më katët tona, na shpëto prej flakës së ferrit, dhe çoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne. Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne. Dërgo Zot, apostullit të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht në ty. Të falemi mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta mbëlsimi e shpresa jonë. Të falemi ty të therasim, ne të shkretët, bite evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, dhe pra pajtoria jon, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta,
o e ëmbla, Virgjëra Mari. Amen. Një ati ymë të falimi Mari dhe lavdi atit, në nder të trinisë së shenjt, si pas njetit të shenjtit atë papë, për lirim e shërim të të gjithë juve që jeni këtu të pranishëm në këtë lutje, dhe për nevojat e kishës, ati ynë që jene qilë, u shenjë të roftë e mryt, artë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qjel, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdishme na jepë sot, na i falë fajt tona, si i falim ne i fajtore tane, mos na lërë të bim në të ndim, por na liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hire plote, zoti me ty, e bekuar jembi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barkut të ndjezusi. Shëntja Marina na i hytë, lutu për ne më katarët, tashë në fil të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shëntë, si ka që në fillim ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Angjëli Zotit, që i rojtarim, pas i hyj për më shirë të vetë, më kalën në mbrojtjen të ndë, ti sot më shëndrit, më mbaj, më ruaj e më sondo, amen. Për të gjithë të afërmit tanë të vdekur, jepu a o Zotë pushimin e pasosur, dhe shëndrit drita e pambaruar, pushofshin në paqe. Amen. Zemra e Krishtit Zotit tonë, bëj që ty duam gjithmonë, zemra Zojës nënës sonë, që fështi shëlbimi jonë, Zoja e këshillit të mirë, lutu për ne, dërgo Zotë, apostit e shenjt në kishën të ande, o provani hyjnore, se plotësisht në ty, na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqe, e na përcjellët në jetën e pasosur. Amen. Leta bekojmë Zotin, falënderojmë hyjnë. Të dashur vlezër e motra, në fundin e kësaj rozarie, kisha dëshirë të jap dy dëshmi të mrekullueshme që ka ndollur me rastin e ditëlindjes së Zojës. Një motër më ka shkru sot, e më ka thanë tash sa vite që unë e pi duhanin, kam vendosur që t'i baj si dhurat Zojës për ditëlindjen e saj me lan duhanin. Edhe me sot, i ka premtu Zojës se nuk do t'a pi ma duhanin me ndihmën e saj. Prandaj i ka bën këtë dhuratë të bukur, që pikërisht sot me rastin e ditëlindjes së Zojës, kjo motra ka lënë duhanin. E falenderojmë Zotin për këtë motra dhe për krejt historinë e saj. Pastaj një vlla që lutet edhe këy me ne, ka patur një varësi nga lojrat e Free Fire, rinia i dinë se që janë Free Fire, edhe më tha sot se me rastin e ditëlindjes së Zojës unë do ta fshij Free Fire-in nga celulari dhe do t'i bëj si dhuratë Zojës së bekuar që të mos loz më në këtë lojë, sepse kam shpenzuar shumë kohë, shumë energji, kam shumë gjëra të mira në jetë, më tha ky vllai, për të bërë dhe dëshiroj që të mos e luaj më këtë lojë. Prandaj t'i japim lavdi Zotit edhe për këtë vlla që është liruar nga varësia e lojës, pikërisht sot me rastin e ditëlindjes së Zojës së bekuar. E falenderojmë Zotin për këto dy dhurata që i kanë bërë Zojës, por unë ju pyes të gjithë juve çfarë po i dhuroni tjetër Zojës sot? Kemi gjithë këtë ditë të mrekullueshme që është ditëlindja Zojës, t'i bëjmë dhurata të ndryshme Zojës. Ajo e meriton, është nëna jonë qiellore. Ti bëjmë dhuratat e bukura, sidomos ndonjë që ka e ndjen se duhet të lërë mëkatin, të rrëfehet, të pastrohet, të bëj zgjedhje të bukura për mbretërinë e hyjt. Nëse është dikush një djalë apo një vajzë që ndihmon thirrjen për t'ju kushtuar krejtësi e mbretërisë së tij, le t'i thoj sot po Zotit pa frikë. E të shkoj të takohet me famullitarin e vet, e t'ja paraqes zemrën, t'ja paraqes ndjenjat e zemrës për Zotin. Amen. Me të vërtet ju uroj një ditë të mrekullueshme në këtë festë që është ditëlindja e Zojës. Jam i sigurt se edhe Zoja bekuar do të na bëjë hire të shumta neve. Sigurisht ne si bijtë e saj duam t'i bëjmë shumë dhurata, por ajo do të na bëjë dhurata akoma më të mëdha neve. Sot e në të gjitha ditët e jetës sonë. Ju uroj një ditë të mrekullueshme, ftoj edhe tri të tjerë që duan sot me rastin e ditëlindjes së Zojës të dorëzojnë lojën, varsin ndaj lojës nëse kanë, ose të rritë të tjerë që kanë varsin nga bigjozi, ndoshta varsin nga kazinot, që e në të gjana që
me të vërtet po i shkatrojnë familjet. Nëse sot është e mundur, kërko një zojë së bekuar lirim për fëmijët tuaj nëse kanë varësin nga droga, nga hashashi. Unë lutem për ju të rritur që tjeni një dëshmie gjallë me të vërtet. Të gjithë ne të jemi një dëshmie gjallë, mi përmeshtare që nejtë. Të lutemi që Zoti të dërgoj apostoj të shenjtë. Nga zemra e Maris, le të dalin sot apostoj të shenjtë për kishën e Krishtit. Amen. Është paqja ime që unë ta japë, është paqja ime që unë ta japë, është paqja ime që unë ta japë, të njëjtën paqe që Zoti ma jep. Shalom, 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 paqja me ty. Shalom, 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 paqja me ty. Ju ndihmoft Rozaria Shenjtë dhe miru takofshim për kurorzën e mëshirës hyjnore në orën 15 të pasdites. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë jetës.